Prokuroria e Gjilanit ka kërkuar nga gjykata themelore e Gjilanit që të caktoi masën e paraburgimit ndaj Vali Corleones, i arrestuar në ndyshimin se ka ngacmuar dhe ka nosur prindrit e tij. Lajmin e konfirmoi kryeprokurori i prokurorisë themelore të Gjilanit, Jetish Maloku. Po, gjatë ditës së sotme është dërguar kërkesa për paraburgim 30 ditor në lidhje me Vali Corleonen, ka thënë Maloku. Sipas kryeprokurorit, gjatë ditës së nesërme pritet të vendoset në lidhje me kërkesën për paraburgim. Në mëngjesin e dieshëm është raportuar në lidhje me arrestimin e Vali Corleones. Sipas dhënësit të policisë rajonit të Gjilanit Ismet Ashani, Vali Corleone është arrestuar në ndyshimin se ka ngacmuar dhe ka kanosur familjarët e tij, me të cilët jetonte në bashkësi familjare. Aside from my soul, I